Më hill prenga, baba i Klea prengës, e cila u sulmua brutalisht disa javë më parë në një lokal në Tiran nga motrat Antonella dhe Mariela Berisha, ka dhënë një prononcim. Më hill prenga në një komunikim për Euro News Albania ka thënë se ngjarja është e vështirë, por për të duhet flas vet Klea, e cila sipas ti nuk është gati ta bëj këtë. Ai ka shtuar se goditja e vajzës së tij ka prekur nervin e buzës së sipërme dhe e kampir. Gjithashtu baba i Klea Prengës kërkoj që ligji dhe drejtësia të veproj për cilin do që të shkela të. Është ngjarje vështirë për mua, duat më kuptoni. Kjo është një ngjarje që nuk më takon mua të flasë, por Kleas dhe ajo nuk është gati. Goditja i ka prekur nervin e buzës së sipërme dhe e kam pirë, ndaj më kuptoni. Të falenderoj për interesimin në një moment tjetër, kur Klea tjetë e gatshme, ajo do të flasë. Kërkoj që ligji dhe drejtësia të veproj për cilin do që do të shkela të, ka deklaruar baba i Klea Prengës. Ndërko avokati pranishëm në studio konfirmoj se akuza që rëndon bi motrat Berisha është plagosje rënd me dashje. Si pas ti, nga shisha që është përdorur në sulmin ndaj Kleas mund t'i kishte shkaktuar vdekjen.